Ndodhemi pikërisht në këtë aks rrugor ku tashmë gjithçka duket se ka marrë fund dhe Juglindja nuk është më e bllokuar, të pakën do mund të ndiqet ajo që është edhe rruga tradicionale dhe jo rrugët e tjera alternative që janë ndjekur gjatë këtyre ditëve të bllokuar, kur ky aks rrugor ishte i bllokuar. Por për më shumë detaje, unë jam me drejtorin e Autoritetit Rrugor Shqiptar, zotin Ami Kozeli, i cili do të na jap detaje se si është punuar gjatë këtyre ditëve dhe për hapjen e këtij aksi provizor në një kohë rekord, ajo çka vlen për t'u theksuar. Zoti Kozeli, përshëndetje. Përshëndetje. Tashmë duket se e kemi zgjidhjen për Juglindjen. Po, sot është dita e 10, sepse bllokimi ndodhi ditën e diel të javës së shkuar dhe në një kohë, siç e thatë edhe ju, në kohë rekord në fakt, u bëi mundur riaksesimi i këtij aksi për të vijuar qarkullimi sipas le të themi rrugtimit të zakonshëm drejt Juglindjes. Është bërë një punë voluminoze dhe unë këtu gjej rastin të përgëzoj të gjithë njerëzit e angazhuar, qoftë inxhinierët, por edhe të gjithë personat e tjerë me të cilët ne jemi konsultuar, por veçanërisht edhe kontraktorin në terren për gjithë volumet e punës që ka bërë, pasi në 96 orët e fundit ai ka punuar non-stop. Pra, domethënë kanë qenë 2 turne të ndara nga 12 orë dhe ka vijuar punën non-stop. Dhe vetëm fal këtij angazhimi, mobilizimi u bëi mundur të hapja aksesit sot, që ka filluar tashmë për rreth 15 minutash, pra e hapën pak më parë se njoftimi, duke qenë që të gjithë masat u morën, pra u vendos gjithë një gjerset për kufizimin e aksit rrugor, u bë dhe largimi i mjeteve, kështu që nuk kishim arsye pse të prisnin orën 12, sepse ajo ishte një orë orientuese, pra jo diçka tjetër. Dhe kështu që vijon trafiku normal, siç edhe ju mund ta shikoni. Janë marrë gjithë masat të paraprake që ne na japin garanci që këtu jemi në kushte sigurie të plot, pra duke filluar nga devijimi i lumit Shkumbin që të mos godiste më poshtë hekur rrugës, por ashtu gjithë edhe sondat na ardhën shumë në ndihmë, pasi nëpërmjet sondave ne arritëm të lokalizonim, të identifikonim disa burime ujë nën-toksore që ishin aty, ose deri themi disa pellgje nënujore që ishin krijuar, dhe nëpërmjet masave inxhinierike dhe proceseve drenuese, ato janë disiplinuar tashmë dhe ne kemi bërë disiplinimin e plot dhe të urave nën-toksor, por edhe atyre sipërfaqësor, që na shmangin le të themi erozionin që mund na vijë nga sipër. Ndërkohë po vëjon punë edhe me shkallëzimin me bernat, për që quhen në gjuhën teknike, në skarpat, që të japim një ekuilibër të plotë të gjithë këtij segmenti këtu. Ndërkohë, ju e thatë, është bërë një punë voluminoze dhe në fakt gjatë ditët e kaluara treguan se ju tentua të hapnit një aks provizor, gjeologjia e vështirë, ashtu siç e shpjegua, terreni ishte i vështirë dhe dukej se toka nuk mbante. Tashmë mund të themi janë bërë edhe studimet e nevojshme që rruga që do të ndërtohet, ky aks që do të ndërtohet në ndërthurje me trupin e hekurudhës, do të jetë i sigurt për kalimin e automjeteve? Atëherë, janë dy çështje të ndryshme që t'i ndajmë. Atëherë, është e vërtet, por ne tentuam të bënim një bypass provizor në ditën e shtunë, pra një ditë para se të njoftonin për bllokimin total, sepse ajo që masa më e shpejtë që ne mund të merrnim për mos të bërë bllokimin. Pasi ne duke filluar nga dita e njëjtë të datës 21 nëse unë zgaboj, po datën 21 ne filluam të bënim disiplinimin nëpërmjet një semafori provizor aty, sepse filluam të dhanë shenjat e para që rruga po kishte probleme. Ndërkohë që ditën e shtunë bëm kufizimin e mjeteve tonazhit të rënd dhe gjatë kësaj mbrëmje ne vijuam me krijimin e një bypassi që të na jepte garancinë për vjeshmërinë e trafikut. Gjatë mbrëmjes ditës së diel ndodhi cedimi, pra ndodhi rrëshqitja e fortë e tokës që ne ndeshëm dhe ne kjo na bëri pastaj që të bënim bllokimin total të trafikut. Ndërkohë sa i takon rrugës alternative, që është dhe vendimi i Këshillit Teknik datës 24 shkurt, kjo është një aks alternativ prej 1.3 km me një gjatësi 1.3 km dhe një lartësi që do të variojë nga 5 deri në mbi 10 metër në segmentet caktuar aty, dhe për realizimin e cilit do të nevojiten 98.000 metër kub mbushje, nga cilat 80 për krijimin e aksit dhe 18 për mbrojtjen lumore në gjithë gjatësinë e tij. Ndërkohë parashikohen edhe shtresat asfaltike që janë 2.8 ton shtresë asfaltike ose 10.000 metër katror. Pra, këto janë volumet e punës që unë i them qëllimisht në mënyrë që edhe njerëz të tjerë që mund të analizojnë to në për studio apo edhe kudo tjetër të kuptojnë që jemi duke folur për volume pune të konsiderueshme, që do të kërkojnë kohën e tyre për realizim. Në këtë moment ARSH është mobilizuar që të vijojë me shkresat dhe të fillojmë punën sa më parë. Por në analizat parashikimet tona për realizimin e këtij aksit në kushte optimale moti nevojiten të paktën 60 ditë. Ndërkohë, shtresa asfaltike në këtë aks i cili është provizor dhe sigurisht ju e keni sqaruar edhe më herët që do të shikohet ecuria dhe më pas të bëhet asfaltimi. Kur e keni parashikuar? Keni një afat?
Atëherë, këto janë procese teknike. Pra, duke qenë që këtu jemi në një aks të ri, që sapo le të themi është shtruar, është ngjeshur, ka nevojë për kohën e vet sa stabilizohet. Është e kohë të bëjmë një shtresë asfalti, sepse në momentin më të parë ai do të kriset, pra do japi shenjat e veta. Kështu që ne po presim që të krijojmë bindjen që ka arritur stabilitetin e tij dhe mendojmë që në harë kohë 7 ditë, 10 ditë në varësi dhe të le të themi të ecurisë, sepse ne do mbajmë monitorim gjatë gjithë kësaj kohe, do të vijojmë edhe me shtresën asfaltike. Pra, pas 10 ditësh për ta kthyer qarkullimin në këtë aks absolutisht normal. Keni një mesazh për qytetarët, përdoruesit e kësaj rrugë? Unë kam fakt mesazhin për mjetet e drejtuesit e mjeteve tonazhit të rënd, që të respektojnë peshën e tyre në aks, siç është e përcaktuar në kod rrugor. Kjo peshë maksimale është 8.2 ton. Dhe do i lutesha shumë që ta respektonin këtë peshë, pasi në momentin që kjo nuk do respektohet, është diçka që monitorohet nga policia, pra nuk është autoriteti rrugor përgjegjës për monitorimin e këtyre mjeteve, por thirrja për to është që ta respektojnë këtë peshë, pasi në moment që nuk e respektojnë, ato mund të shkaktojnë dëmtime në këtë aks, do vështirësonin kalimin, pas sepse jemi gjithmonë në kushte kantiere një aksi provizor. Por dhe po të ishte një rrugë normale, ky limit duhet të respektohej për tyre. Në të kundërt, do merreshin kundërvajtje pra gjobat administrative, masat administrative. Zoti Kozeli, unë ju falenderoj për këto detaje që ndat me shikuesit e televizionit Skan dhe sa më shpejt me një rrugë të re dhe më të sigurt dhe një alternativë më të mirë për qytetarët. Faleminderit. Pra Ernilda, ashtu siç edhe ndoqëm pra deklaratën e zotit Kozeli, tashmë jemi në kushte të tilla, sigurisht thirrja shkon për drejtuesit e mjeteve të tonazhit të rënd, të cilët duhet të respektojnë limitin prej 8.2 ton, ndërkohë të gjitha automjetet e tjera mund të kalojnë lirshëm në këtë segment provizor i ndërtuar nga në një kohë rekord, duhet thënë, brenda vetëm 10 ditësh pas shembjes. Ne aktualisht edhe mund të shohim se si bëhet edhe lëvizja e automjeteve me ndihmën e operatorit për të pasur edhe një panoram të gjithë situatës. Ka pasur në fakt që prej orëve të para të mëngjesit fluks automjetesh dhe mjetesh të tonazhit të rënd të cilat kanë pasur interes për të kaluar në këtë rrugë, pasi le të themi që ka pasur një penalizim të juglindjes për të lidhur me pjesën tjetër me kryeqytetin sigurisht, por edhe me pjesën tjetër të vendit, kështu që tashmë ky penalizim merr fund dhe gjithçka duket se i kthehet normalitetit. Ashtu siç edhe drejtori e sqaroi, do të ndërtohet edhe segmenti rrugor.